Taulant balla zhvilloi një takime e banorët e broshkës lidhur me shqetësimin e tyre për ecurinë nga dalë të punimeve për ndërtimin e urës mbi lumin Shkumbin, që bën të mundur lidhjen e këtij fshati me pjesën tjetër të njësisë administrative dhe me aksin nacional Elbasan-Peqin. Ky është një rast i cili nga qeveria jonë do të adresohet për të ndryshuar tërësisht mënyrën e lidhjes së kontratave, për mënyrën e tenderimit të objekteve të rëndësishme, sepse çdo objekt ka një afat, e te kalimi këtij afati është në dëm. Kemë marrë gjitha garancitë nga kjo kompani dhe sigurisht do të shtojmë gjithë kontrollin që na jep ligji, që 31 tetorit jetë afati fundit i dorëzimit të kësaj vepre. Ura ekzistuese në fshatin Brosh, ku shem në janar të vitit 2016 nga prurjet e shumta të lumit Shkumbin.